Lerando është njëri nga banorët më të diskutuar të këtij edicioni të Big Brother VIP Kosova. Ky Big Brother e ka sjell në një version ndryshe djaloshin ambicioz të muzikës moderne, i cili po e kërkonte famën me ngulm. Para se të bëj pjesë e këtij formati televiziv, Blerando tentonte shumë të pozicionohej në industrinë e muzikës dhe kishte shumë vështirësi për pranim të mirëfillt. Flitet se ai vjen nga një familje mjaft e pasur, që merren me biznes dhe që e kanë ndihmuar fuqishëm inkuadrimin e tij në muzikë.